Hidhini ilaçet, ky është shurupi natyral që na mban larg nga mjeku dhe forcon sistemin ton imunitar. Ja si ta pregatisim. Dimri është stina kur më së shumti vuajmë nga viruset gripale, mirë po mjaftojnë disa receta natyrale të cilat na mbajnë larg nga mjeku dhe ilaçet. Mjaftojnë 4 përbërës të thjesht në shtëpin tuaj për të luftuar gripin si një armik i vërtet. Përbërësit: 100 gram shafrani freskët, 4 karota, 200 gram ginger, 3 limona, udhëzimet. Në një shtryse frutash do të vendosim fillimisht karotat e qëruara. Pasi ti kemi marrë lëngun, shtoni lëngun e limonit. Kujdes, duhet të jetë pa fara. Në fund shtoni gingerin e grirë, pluhur dhe shafranin. I përzjeni të gjitha bashkë mirë. E ruani në frigorifer dhe mund ta konsumoni nga pak çdo ditë.